Валя Поповці, я не дієтологія, але нутриціоністка. Edhe punoj si dietologe që 4 vjet, 4 vjet e gjys, e kom përfundu fakultetin e dietologjisë në Athinë edhe tash masterin për nutricion klinik në Universitetin Aberdeen në Skotland. Ku jemi tash? Ok, tash jemi në zyrën time, në cilën unë vazhdimisht konsultuam me klienta edhe shkruj plane ushqimi varësisht prej nevojave, qëllimeve apo problemeve shëndetësore që klientat i kanë, në të njëjtën kohë i këshilloj rreth mënyrës se qysh mundet me mbajt një mënyrë shëndetshme të ushqimit edhe qysh mundet me ndru pak a shumë shprehit e pashëndetshme edhe me i kthy në shprehi më shëndetshme. Tash jemi të pytje të doktori edhe nutricisti. Qëka është diferenca edhe bashkë punoni një dytë, në amishku për para të doktori atë nutricisti? Okej, atëre, doktori sigurisht se ka për qëllim diagnostikimin e smundjeve, japjen e terapisë të ndryshme për çfarë do smundje që mundet me qenë, apo thjesht vlerësimin ose vlerësimin e gjendjes shëndetësore të një personi. Kurse dietologu ka për qëllim vlerësimin nutricional, vlerësimin që gjithmonë që ka të që ka të bëjmë me mënyrën e të ushqimit të një personi. Një dietolog nuk ka drejt me përshkru barna, një të mënyrë që është një doktor nuk ka drejt me përshkru planet ushqimit. Pavarësisht shkollimit që e ka të kryme, personat të cilët të vetëm që munden me përshkru planet ushqimit janë dietologët edhe nutricionistët. Gjithmonë është shumë e rëndësishme me bashkëpunu dietologu me doktorin, për shkak se shumica e smundjeve, sidomos smundjeve kronike, janë smundje të cilat gjithashtu trajtohen me anë të ushqimit. Kështu që është gjithmonë me rëndësi që në të njëjtën mënyrë qysh nëse një dietolog dyshon se një person mundet me pas një smundje caktuar, duhet me referu te një doktor, njëjtë mënyrë edhe një doktor, nëse mendon që dietologu mundet me ndihmu me një dietë ose me një plan të ushqimit ose me këshilla lidhjen me ushqimin, duhet me referu pacientin te dietologu mbas diagnozës. Tash jemi në kohën e me shumë ndryshime. Edhe tash kom vret që ma shumë ka vjerë nutricist edhe është qashtu. Atëherë puna e të ushqimit shëndetshëm është bo ndoshta trend kohëve të fundit që është shumë e rëndësi për shkak se njerëzit e kanë kuptu rëndësin e një dietologut edhe e kanë kuptu rëndësin e të ushqimit shëndetshëm për parandalimin, po edhe për trajtimin e smundjeve ndryshme. Gjithmonë, ideja e terapisë nutricionale është që tjetë parandalimin, do pëton qëfar do smundje që mundet me pas një person në genetik me qenë e parandalume me anë të ushqimit. Mendoj që për atë arsye është rritë vedia e njerëzve edhe për atë arsye njerëzit kanë dëshirë ose kanë vullnet ma shumë me artë e një dietolog për me marë këshillat ushqimit, për shkak se e din që ushqimi e ka një fuqi të jashtëzakonshme për me parandalu ose për me shkaktu në të kundërtën nëse është një problem, smundje të ndryshme. Sidomos, smundjet e, me thonë, viteve të fundit që lidhen ngushtë me mënyrën e të ushqimit, përfshin obezitetin, smundjet e zemrës, kanceri, diabeti e tjera. Ku jemi na qytetarë Kosovës me nutricista? A kemi guxim me atë ju? A pranojmë këto? Ku jemi tash në mendimin që kemi? Mendoj që nuk mund të me generalizu, ka interesim shumë, po flasë për këture 4 viteve që kom punu, ka pas shumë interesim, kështu që kryesisht interesimi, për fat të keq me thonë, ka qenë rreth konsultimit me dietolog për arsye të humbjes peshës, edhe jo për ndonjë smundje apo ndonjë problem tjetër shëndetësor. Viteve të fundit, këto 2 vjet të fundit, mui me e po një interesim më të madh për me ardhë dietologu për me konsultu edhe për smundje tjera, pra jo vetëm për humbjet peshës, pra me konsultu me dietologun për nëse është një person në familje ose një person që është i diagnostiku me kancer, pra me konsultu se si duhet me ushqyja i person. Ma ndi ka interesim për problemet që vinë në pjesën gastrointestinale, qoftë refluksi, dhe një problem me zord, edhe për paranda, ose tjesht me ushqy shëndetshëm pa pas edhe ndonjë problem shëndetësor. Unë i kom vetë dhe rinë tash që i kom bo në i research që
njerëz edhe tutën me provu me ndru në habit, në rutinë që kanë në ushqim. A keni vre dhe ju këto edhe qysh hekëni këtë blokatë që Për kuptoj, kjo ndodh ma shumë i me thonë të generatat e vjetra, që kam nuk kanë dëshirë me ndru përshka se thonë une 50-60 vjetë jam ushqyën këtë mënyrë, nuk e kam ndërmend me ndru tash. Ose ndodh të njerëzit të cilët e kanë një arsye caktuar pse nuk dojnë me ndru mënyrën e të ushqimit. Një prej tyre mundet me qenë edhe gjendja ekonomike që një person e ka, mundet me qenë nuk kanë mjaftu shumë kohë që me përgadit ushqime ose me u marrë me atë pjesë, edhe për atë arsye unë e kam shumë të rëndësishme që me klientat e me gjithmonë me bu shumë të përshtatshme planin e ushqimit, shumë të përshtatshëm për klientin. Edhe gjithmonë me shku me ndryshime të vogla, pra jo ndryshime drastike për një kohë të shpejtë, do me thonë, nëse një person vazhdimisht ushqehet me ushqime tradicionale, shumë të ronda, shumë të ose të pashëndetshme, me e kthyen krejt kundërtën. Domethënë fillojmë me diçka të vogël edhe mbrim deri me një pikë ku konsiderohet që është optimale, që kjo nuk konsiston të ushqimit vetëm me ushqime pshëndetshme, po gjithsesi ta 10% me ushqim një shëndetshme dhe mandej një 20% që mjalon vetës pak edhe atë knacinë e këtyre ushqimeve që janë pak ma kalorike. Ku është Kosova me obezitetin? A kemi këtë problem? Kemi, është problem më nritje. Për fatë kjesë nuk ka statistika, për shkak se ka mungis të mbledhe statistika vësoj për kjetë këtune sendeve, mirë po ka e vrej që është në rritje si për në bas të asoj si që ka shumë për klientave të me. Sigurisht që nuk kemi të krasu shumë me vende tjera, qoftë me Greqinë, që është një prej vendeve që ka mësë shumë të obezitet në Evropë, ose me Amerikën, që është vend që obeziteti është shumë i zakonshëm. A mund të një për njerë të nga i sugjerim neve, që ka mujnë me na dru në fillim, një step i vogël, me fillim shëndetshëm? Po, atëherë unë mund të vëna me regullat tjeshta, një, me konsumu mëngjes, është një prej regullave që ndoshta nuk është shumë e fështirë me u bo, sigurisht një mëngjes shëndetshëm që përmbohen mjaftushëm fibra, cilat ne zakonisht i marrim prej ushqimeve të pasura me karbohidrate të përbëra, si që janë për shembull drithrat, mund të me qenë tërshëra, një copë buke zezë, ose diçka e tillë, diçka që përmbohen proteina, që mund të me qenë qumshti, qoftë qumshti bimor apo qumshti shtazor, një copë djathë, një vezë, edhe që përmbohen fruta ose perime, pra një komponent të freskët. Do me thonë një mëngjes i tillë kishte me qenë një mënyrë shumë e mirë me fillu ditën shëndetshëm. Tjera këshilla që mund të me ju jem, do shta me provu nga një perim të ri çdo ditë, në mënyrë që me u mundu me pas pak ma shumë lloj-llojshmëri dhe mos me u kufizu vetëm në të perime cilat ne jemi mësu, pra me provu diçka të ri çdo ditë, edhe një që lidhet pak me aktivitetin fizik, që mendoj që është e arritshme për pothuajse gjithë njerëzit, është 10 minuta ecje mbas drekës. Do me thonë është shumë e arritshme, nëse bëhet edhe ma shumë se sa 10 minuta, edhe ma mirë, po kjo është diçka që mendoj që kërkush nuk mundet me gjithë një ashtu e tem për mos me bu 10 minuta. Of course, shumë jeni pozitiv, varet pozitiviteti edhe mendja prej ushqimit? Gjithsesi, ushqimi shëndetshëm përveç që lumë rëll në normal në këtu problemet tjera që lidhen me shëndetin, lumë rëll edhe në shëndetin e ndorë, dihet mirë, po një të nko është një gjë që kur ushqy është shëndetshëm, në përgjithësi ndi është pak ma pozitive, përshkak se ndi është ma minë, ndi është ma shëndetshëm, ndi është ma healthy. Një të nko njerëzit që ushqy është shëndetshëm e ka një tendencë dhe është ta me umuar edhe me aktivitet fizike, cili është një prej sendeve ma të mira saj për kërë shëndetit me ndorë. A është kombinimi ushqimit important? Ushqimet janë shëndetshme, po, krejt ushqimet e shëndetshme për gjithësinë njerëzit i dinë. Është me rëndësi kombinimi ushqimeve për shkak se ne gjithmonë dietologët e kanë për qëllim me kriju
pjot atë balansuar në këtë mënyrë po e them. Pra, një pjot e balansuar është një pjot siç e përmendat, pjotën e mëngjesit që i përmban të gjitha. Domethënë qëllimi është që ne brenda një pjote me i marr të gjitha komponentët që neve na duhen për një shujt. Njëtën ku është një pjot që ka me në mbajt në ngupën për një koma gjatë, për shkak se i ka këtu tri komponent që ndikojnë në ngupje. Gjo që është shumë mirë edhe për parandalimin e obezitetit ose për parandalimin e shtimit në peshë, për shkak se qëllimi maj madhë për punën e humbjes në peshë është që na me imbajt njërës në ngupën, në njërë që ata mos me konsumu është që ma shumë sësa që ju nevojitët. Your message for qytetarë Kosovës. Okej. Okay. Atë mesazhi im për qytetarët e Kosovës është që gjithmonë me u mundu me ushqy sa ma shëndetshëm, duhet pak mundim për atë punë, pra gjithse si duhet me u mundu qoftë me përgatit një shujt në ditë ose dy shujta, mirë po nuk është që edhe nëse konsumojnë jashtë nuk mundet me bo zgjedhje që ndershme, pra edhe nëse konsumojnë jashtë mundoni me bo ndë një zgjedhje që është ma e për ofër, për shumë në vend të hamburgerit ose pizzave ose burek, me konsumu ndë një salat ose diçka tillë që është ma e shëndershme, edhe njëjtën ku gjithmonë me pas parasysh edhe këto e them vazhdimisht, ku po i marrin informatat lidhje me të ushqimit. Thank you.